Nxënësit e shkollave të mesme në mbar vendin kanë filluar përgatitjet për provimet e maturës shtetërore. Një nga gjimnazet ku po zhvillohen rregullisht konsultimet në Durrës për të ardhur në ndihmë maturantëve është Naim Frashëri. Testi të jetë në përputhje me programin dhe niveli vështirësisë i pranueshëm nga të gjithë. Këto janë dy kërkesat e nxënësve që këtë vit do të përmbyllin këtë cikël studimesh. Ndërkohë, drejtuesja e shkollës së mesme të përgjithshme Naim Frashëri, Esmeralda Xheraj, shprehet se puna me 270 maturantët e këtij institucioni arsimor për maturën shtetërore dhe jo vetëm, ka nisur herët. Një proces që ka kaluar disa faza, saktëson ajo. Është një proces që ka filluar herët, në muajin janar. Madje në këtë moment që japim dhe intervistën, jemi në temat e fundit të konsultimeve. Dhe pikërisht muajt prit dhe maj janë konsideruar si dy muaj të rëndësishëm për të bërë një ripërsëritje të gjithë temave që nga muaji janar, të cilët kanë filluar si proces konsultimi. Megjithatë, përgatitja e maturantëve është një proces shumë e zgjatur se sa muaji janar, fillon që në muajin shtator, me këshillimin e karrierës, një grup pune i ngritur dhe drejtohet nga drejtoria e shkollës, i cili përbohet nga mësues shumë profesionistë dhe mësuesit kujdestar. Një këshillim karrierës që ka të bëjë që me plotësimin e formularëve, ku ne pastaj duke bazuar vetëm në nevoja dhe interesat e nxënësve bëjmë shpërndarjen e tyre në klasat në bazë të kërkesave të maturantëve. Dhe më pas vjen me plotësimin e formularit A1, kemi këshillimin e karrierës që ka të bëjë dhe konsultimet janë pjesë e këshillimit të karrierës. Dhe sot në këtë ditë maturantët kanë qenë pjesëmarrës në panelin e prezantimit të universiteteve, degët kërësore, ku ato do të aplikojnë në muajnë në korik. Provimet e maturës shtetërore 2022 do të zhvillohen nga data 9 deri në datën 24 qershor. Provimi i gjuhës së huaj do të jetë i pari në 9 qershor për të vijuar me atë të gjuhës shqipe dhe letërsisë në 11 qershor. Provimi i matematikës në 17 qershor dhe ai i lëndës me zgjedhje do të zhvillohet në datën 24 qershor.